U dukë sikur çdo gjë do shkonte mirë, por 3 orë pasi fadromat e IKMT-s kishin hedhur në tokë disa kashtore plazhi, nisi tensioni. Pronarët e bizneseve në Orikun bllokuan fadromën. Mjeti i përfundoi në det dhe u rrethua nga një grup njerëzish tatcaruar. Forcat e shumta e policisë dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë që ndodheshin në zonë mëngjesin e së hënës, ndërhyrën për të shmangur konfliktin mes palëve. Kjo grua tha se nuk ishte në dieni për shembjen e objektit të saj me të cilin ushqen fëmijët. S'ka të drejtë vija i me një skavator aq të madh të më terrorizojë të prish punën që un kam vite të tëra që e kam ndërtuar. Vite të tëra, rris fëmijët me atë punë. Qose ai më siguron një punë tjetër të vit, ma prish. Por asnjë lloj projekti s'kemi parë. Ata kërkojnë të njihen me projektin dhe pretendojnë që IKMT po bën shembje selektive. Si keni mjetet tona, i prishni me vetë, po me projekt, të bie projekt, më kapi projekt, i ki vetë. Të vi një projekt, një gjithë na, thonë ne do të heqen vetë. Qfar i prishin punë, që do të heqen vetë, po jo të na vi policia ne me qeki qaktu, ta lësha shumë dërgjavë. Në momentin që do vi, i heqen vetë, i ki. Edhe kryetari operatorve turistik në Vlorë, Vasil Bedinej, doli në mbrojtje të pronarve dhe familjarve të tyre. Prishet një objektu, ecë 200 metra atjera, lërë 4-5 rrugës si që janë, prishë edhe një halëgjit tjetër atje, kalo dhe 300 metra atje, prishë edhe një halëgjit tjetër, tani të gjithë e dim që asë një objekt nuk është ndërtuar këtu pa u paguar. Këta që janë sot këtu, apo dhe ata që kanë qimë para këtyre, janë paguar lejët e ndërtimit me 100 herë. Ta shumë zoni një kosot e një moli ishë paguar 100 herë. Ka ardhë një inspektor ka male, këtë e ka ndërtuar, ka ardhë tjetë ka male, kjo i sori prafaj komunitetit në këtë zonë këtu është zero. Kur konflikti nisi të përshkallëzohej, policia shoqëroi 2 persona, të cilët më pas i la të lirë, por disa të tjerë morën fëmijët dhe ulën në bregdet. IKMT shprehur se i ka njoftuar të gjithë banorët për këtë aksion. Në fillim të muajit shtator, IKMT nisi prishjen e ndërtimeve në bregdet nga zona ujit e ftohtë, aty ku është parashikuar projekti i lungomare dyshit.